Thank you. Thanks, welcome. Thank you very much. What do you mean? Seven years? Dhe për këtë për këtë grant i cili do shkon në mënyrë të drejtë për drejtë kontribuot për jetën më të mirë të shqiptarëve. Ajo çka ne sot kemi në nshkruar është projekti për grant për 2.5 milionë euro nga qeveria gjermane për Moscow W's për hidroregionin. Është një përmirësim i furnizimit me ujë duke investuar në eficiencë energjisë. Është një projekt i rëndësisë së veçantë sepse burimet të cilat janë gjetur nga ana e hidroregionit tani më janë do të lidhen në mënyrë të drejtë për drejtë dhe sistemi pompimit dhe sistemi i furnizimit me ujë me gravitet do të përmirësohet shumë. Kjo ndikon edhe në përmirësim të furnizimit me ujë, edhe në eficiencë energjisë, por ajo çka është shumë e rëndësishme për qytetarët edhe ul koston e furnizimit me ujë dhe normalisht kjo për kompaninë do të jetë jashtëzakonisht e rëndësishme si hap i tillë. Vazhdojmë të bashkëpunojmë. Sigurisht që në takimet e rregullta që kemi bilaterale me qeverinë gjermane, do të vëmë prioritetet tona në tryezë dhe jemi mjaft të bindur që prioritetet tona po gjejnë përkraj të fuqishme nga qeveria gjermane. Ne me KfW-n dhe me qeverinë gjermane nuk është ky projekt i parë në komunën e Prizrenit, kemi bërë edhe një investim i cili tani më ka filluar. Është një projekt i përmasave shumë të mëdha, është projekt për 22 milion eurosh që ka të bëjë me trajtimin e ujit të Zeza, prandaj në këtë drejtim edhe një herë falenderojmë qeverinë gjermane për besimin dhe angazhimin për një jetë më të mirë për qytetarët e Republikës Kosovës. Drejtori në ditën e fundit. A drejtori më sipon në asaj kur gjatë në aktual, është komunon për ti German Development Bank in charge of the German Financial Corporation, si bank shëllimore gjermane, përgjithse për korporatën gjermane. KfW is also very grateful for almost 15 years of successful cooperation between Germany and Kosovo. KfW gjithashtu është shumë i njohur për 15 vite të bashkëpunimit të suksesshëm me Gjermanisë së Kosovës. And as you can see, and as the minister has just outlined, the development cooperation has itself developed a lot and has taken new steps in terms of common work on following the goals. Ne ashtu siç tha edhe vetë ministri dhe siç mund ta keni parë vetë, bashkëpunimi me zhvillim ka marrë përmasë të reja dhe në ndikohë janë shënuar hapa të reja drejt synimeve të përbashkëta. While the cooperation in the water sector started is just improving the service quality, we are now entering into a more progressed way of improving the services by way of improving energy efficiency. Derisa në fillim bashkëpunimi ishte përqendruar në përmirësimin e ofrimit të ujit, tash jemi përqendruar në rritjen e eficiencës së energjisë. Following the goal of improving the energy efficiency is also a major milestone in the process of preparing the access for being partner in the European Union. Ndjekja e qëllimit të përmirësimit të eficiencës energjetike është gjithashtu një burs themel drejt përmbushjes friksionimeve të integrimit në bashkimin evropian. Gjendja aktuale e furnizimit me ujë në qytetin e Prizrenit është e mirë. Jo shumë e mirë, po është e mirë. Domthonë kemi disa lagje të cilat nuk janë të furnizuara sa duhet, domethënë nuk janë të furnizuara 24 orë me ujë. Mirë, po kanë ujë, domethënë ka 12 orë, po janë lagja e re dhe një lagje të usuzit, të cilat jem ka punojmë të furnizojmë dhe ato. Sasia e ujt të gjetur është e mjaftushme për 25 vite të arshme edhe në qëse të dyfishohet Prizreni.